dy legjionarët kuqezinj, Etrit Berisha dhe Ansia Golli, kanë deklaruar se ndeshja ndaj Armenisë është shumë e rëndësishme për ecurinë e mëtejshme të skuadrës shqiptare. Ata kanë thënë se trajneri po përgatit me detaje manovër mbrojtëse ndaj yllit të tyre Henrik Mkhitaryan, i cili është dhe pika e referimit të skuadrës armene. Berisha tha se nuk i trembet Armenisë dhe se skuadra do të jetë përgatitur për të marrë maksimumin nga ky takim. Edhe kjo ndeshje me siguri që e dim gjithë ekipi vlerat e kësaj ndeshje dhe do mundohemi që të japim maksimumin nga ana jonë dhe normalisht gjithat mundin që kemi bërë deri këtu nuk do e lejojmë që kjo ndeshje na shkojnë nga duar dhe me siguri që gjithë ekipi është i vetëdijshëm për rëndësinë dhe për ne është vetëm një rezultat që do të luajmë, pra vetëm fitore. Si që thash, për ne do të jetë ndeshë mjaft e vështirë, mirë po jam i sigurt dhe gjithë grupi që me këndeshë, pra do dalim edhe më lartë në klasifikimin tonë, dhe mendoj që në fundi do ja dalim me gjithë grupin që të korim një fitore aqë rëndësishme për neve. Ndërsa për Ansia Gollin, yllin e kampionatit Azeri, i cili mbron ngjyrat e Karabakut, ndeshja e kuqezinjve kundër Armenisë merr emocionet veçanta. Në një farë mënyrë tifozët Azeri janë shqiptarizuar, kjo dhe për cilësitë e larta që ka shfaqur Agolli me ngjyrat e Karabak. Ai është shprehur se kuqezinjve nuk do t'i mungojë edhe mbështetja e tifozëve në Azerbajxhanin e largët, sidomos e tifozëve të Karabakut, të cilët i kanë kërkuar Agollit fitore në takimin e fundjavës. Atmosfera është mjaft e mirë, sidomos mbas këtyre ndeshjeve të fundit që kemi luajtur. Grupi ka marrë një formë mjaft mirë. Jemi të qetë. Mund ta shihni edhe vetë nga ambienti, domethënë që po e përgatisim këtë ndeshje me mjaft qetësi, si më thonë. Dhe çdo gjë është në rrugën e dur. Besoj se deri të dielën do kemi kohë për ta përgatitur në mënyrën tonë më të mirë. Pavarësisht se kjo është një ndeshje, si më thonë, është kundështari jon direkt, edhe për ne nuk është vetëm 3 pikë, por është 6 pikë nëse arrim të fitojmë. Ato e ndjen shumë edhe këtë ndeshje që luajmë ne me Armeninë. Është njësoj sikur luajmë në Azerbajxhanin, por ato sepse unë përfaqësoj, sidomos ato të klubit tim Karabakh. Është një mini derbi edhe për mua ky. Kështu që me shakam kanë thënë që nëse nuk fitoni, mos u kthe mbrapsht. Ke me shaka, gjithmonë. Do të kemë mbështetës edhe në Azerbajxhan. Po, këtë ndeshje besoj se kemi mbështetës edhe nga ekipi, nga vendi që unë përfaqësoj atje. Ajo që ka vlen të nënvizohet është fakti se trajneri italian De Biasi kërkon me çdo kusht të ulë euforinë në grup, e cila gjithnjë ka qenë një faktor kundër jetësurisë së kuqezinjve. Edhe më parë, trajneri italian ka deklaruar se objektivi mbeten 3 pikët, por për të arritur deri aty, skuadra duhet të japë maksimumin.